Jam sot këtu para jush për të kërkuar largimin e menjëhershëm, dorëheqjen e menjëhershme të Edi Ramës nga detyra e kryeministrit. Jam sonte këtu për deklaruar se për Partinë Demokratike popullin opozitar, ky objektiv është absolut dhe i panegocioshëm. Duke mos njohur ligj parim, mobilizoj kundër kësaj partie agjenturën ruse në nëpetkun e organizatës më të fuqishme në oftalisht batuose të planetit dhe zbuluose, FBI-t. Natyrisht, do ketë, do mblidhen forumet, do takohen aleatët, do takohen faktorët të tjerë, por Shqipëria nis betejën finale.